Bijtë e bekuar të Zotit, faleminderit që jeni këtu. Qëndroni me ne deri në fund për të marrë bekimin tuaj. A i ke pyetur ndonjëherë veten pse ndonjëherë ndihesh i rënduar brenda shtëpisë tënde pa asnjë arsye të dukshme? Gjërat janë në vendin e tyre, asgjë nuk duket e gabuar, por brenda teje diçka nuk është në paqe. E vërteta është kjo, jo çdo gjë që mban në shtëpi është neutrale. Disa objekte mbajnë energji, disa kujtime nuk janë më të dobishme për ty, dhe pa e kuptuar, ato mund të bllokojnë rrjedhën e bekimeve në jetën tënde. Sot do të zbulosh pse gjërat e vjetra në shtëpinë tënde mund të jenë duke ndikuar në jetën tënde dhe pse është thelbësore t'i largosh ato tani. Mos e nënvlerëso këtë, sepse ndonjëherë ajo që të mban prapa nuk është ajo që bën, por ajo që nuk e lën ende pas. Shumë njerëz mendojnë se një objekt është vetëm një objekt, një send pa rëndësi, pa ndikim. Por kjo nuk është plotësisht e vërtetë. Çdo gjë që ka qenë pjesë e jetës tënde, mbart diçka më shumë se formën e saj. Ajo mbart histori, ajo mbart ndjenja, ajo mbart energji. Një karrige e vjetër, një rrobë që nuk e përdor më, një objekt që të kujton një kohë të vështirë. Këto nuk janë thjesht gjëra, ato kaluarën. Dhe ndonjëherë këto lidhje bëhen të padukshme, por shumë të forta. Sepse sa më shumë që i mban, aq më shumë ato vazhdojnë të mbajnë një pjesë të energjisë tënde të bllokuar në të kaluarën. Dhe kjo është arsyeja pse shumë njerëz ndihen të lodhur, pa e kuptuar pse. Nuk është vetëm jeta e tyre që i rëndon, është edhe ajo që i rrethon. Nëse dëshiron hapësirë për diçka të re, duhet të krijosh vend. Dhe kjo fillon këtu, brenda shtëpisë tënde. Ka disa shenja që shumica i sheh çdo ditë, por nuk i lidh kurrë me atë që po ndjen brenda vetes. Një nga më të zakonshmet është kjo, rrëmuja që nuk largohet kurrë plotësisht. Mund të pastrosh, të rregullosh, të organizosh, por gjithmonë duket sikur diçka mbetet jashtë vendit, si një ndjenjë vazhdueshme peshe që nuk zhduket. Kjo nuk është vetëm çështje organizimi. Shpesh është shenjë se shtëpia jote mban më shumë se ç'duhet. Objekte që nuk përdoren, gjëra të prishura që nuk i hedh, sendet që i mban për çdo rast, por nuk i prek kurrë. Këto krijojnë një ngarkesë të padukshme, dhe me kalimin e kohës, ajo fillon të ndikojë edhe në mendjen dhe shpirtin tënd. Sepse çdo gjë që qëndron pa lëvizur për një kohë të gjatë, fillon të humbas energjinë e saj të gjallë, dhe kjo ndikon në gjithë ambientin. Nëse ndjen se shtëpia jote nuk është më aq e lehtë sa më parë, nëse diçka duket gjithmonë e rëndë, mos e injoro këtë ndjenjë, sepse kjo mund të jetë një shenjë e qartë që ka gjëra që duhet të largohen për të hapur rrugën për të rejat. Por ka një lloj tjetër objektesh që janë edhe më të vështira për të larguar. Jo sepse janë të dobishme, por sepse janë të lidhura me kujtime. Një dhuratë nga dikush që nuk është më në jetën tënde. Një objekt nga një kohë e vështirë. Diçka që të kujton një version të vjetër të vetes. Ti i mban, jo sepse të duhen, por sepse ndjen se nuk duhet t'i lësh. Dhe kjo është plotësisht njerëzore. Por ja e vërteta që shumë nuk e pranojnë. Jo çdo kujtim duhet të qëndrojë fizikisht pranë teje. Sepse disa nga këto objekte mbajnë emocione që ti tashme i ke kaluar. Por kur ato qëndrojnë, ato vazhdojnë të lidhin me atë energji. Është si të mbash një derë gjysmë të hapur drejt së kaluarës. Dhe për sa kohë ajo derë është e hapur, një pjesë e jotja nuk lëviz përpara. Kjo nuk do të thotë të harrosh, as të mohosh atë që ke përjetuar. Do të thotë të zgjedhësh të ecësh përpara, pa peshën e panevojshme. Nëse ndjen se disa objekte të mbajnë emocionalisht, ndoshta është koha t'i falenderosh dhe t'i lësh të shkojnë. Sepse vendi i tyre nuk është më në të tashmen tënde. Ndoshta nuk e ke menduar kurrë këtë, por ajo që mban brenda shtëpisë tënde mund të ndikojë drejt për drejt në jetën tënde jashtë saj. Sepse energjia nuk qëndron vetëm në një vend. Ajo lëviz, ajo rrjedh, ajo ndikon. Kur hapësira jote është e mbushur me gjëra të vjetra, me objekte që nuk përdoren, me kujtime që nuk të shërbejnë më, kjo krijon një lloj bllokimi. Dhe ky bllokim nuk qëndron vetëm në shtëpi. Ai fillon të shfaqet në mënyra të tjera. Mundësi që nuk vijnë, plane që nuk realizohen, ndjenja sikur gjithçka ecën më ngadalë se duhet.
Dhe shpesh, njerëzit kërkojnë përgjigje jashtë vetes, pa e kuptuar se një pjesë e përgjigjes është shumë afër, është në hapësirën ku jetojnë çdo ditë. Sepse për të lejuar diçka të re të hyjë, duhet të krijosh vend për të. Dhe kjo nuk është vetëm simbolike, është reale. Nëse ndjen se je i bllokuar në një pjesë të jetës, ndoshta nuk është koha për të shtuar më shumë, por për të larguar atë që nuk të shërben më. Sepse ndonjëherë, çelësi i ndryshimit nuk është ajo që kërkon, por ajo që zgjedh të lësh pas. Tani që e kupton se çfarë po ndodh, vjen pyetja më e rëndësishme. Çfarë duhet të bësh? Përgjigjja është më e thjeshtë nga sa mendon, por shumë e fuqishme. Duhet të fillosh një pastrim. Jo vetëm fizik, por edhe shpirtëror. Sepse kur largon një objekt që nuk të shërben më, nuk po pastron vetëm hapësirën, po të çliron energji. Fillon me gjërat më të vogla. Një send i prishur që e ke mbajtur për ta rregulluar, rroba që nuk i vesh më, objekte që nuk kanë më kuptim për ty. Dhe ndërsa i largon, bëje me vetëdije. Mos i hidh thjesht. Ndalo për një moment dhe prano. Kjo nuk më shërben më. Ky është një akt i fuqishëm, sepse në atë moment po jep vetes leje për të ecur përpara. Shumë njerëz ndjejnë një ndryshim të menjëhershëm pas kësaj. Një lehtësim, një qetësi që nuk e kishim më parë. Jo sepse shtëpia është më e pastër, por sepse energjia fillon të rrjedh përsëri. Dhe kjo është pika ku gjithçka fillon të ndryshojë. Por ka një gabim që shumë njerëz bëjnë, dhe ndoshta edhe ti e ke bërë pa e kuptuar. Ata thonë, do ta bëj më vonë, kur të kem kohë, kur të jem më gati. Dhe kështu, asgjë nuk ndryshon. Sepse e vërteta është kjo. Nuk ekziston moment perfekt për të filluar. Dhe sa më shumë që pret, aq më shumë kjo energji e vjetër vazhdon të qëndrojë me ty. Ajo nuk largohet vetë. Ajo nuk zhduket me kalimin e kohës. Ajo brëmbullohet. Dhe me kalimin e ditëve, mund të fillosh të ndjesh edhe më shumë lodhje, më pak motivim, më shumë ndjenjë stagnimi. Kjo është arsyela pse duhet të veprosh tani. Jo nesër, jo javën tjetër, por sot. Edhe nëse fillon me diçka shumë të vogël, një sirtar, një cep, një objekt, ajo lëvizje e vogël krijon një efekt të madh, sepse në momentin që vepron, po i dërgon një sinjal të qatë vetes. Jam u gati për ndryshim. Dhe kur e bën këtë, jeta fillon të përqigjet. Dhe kur fillon të largosh atë që nuk të shërben më, diçka e papritur ndodh. Jo me njëherë në mënyrë të dukshme, por brenda teje, gjithçka fillon të lehtësohet. Është sikur po merr frymë më thellë, sikur mendja bëhet më e qartë, sikur një peshë që nuk e dalloje më parë, zhduket. Kjo është shenja e parë e ndryshimit. Pastaj, fillojnë gjëra të vogla. Mund të ndjesh më shumë energji gjatë ditës. Mund të kesh më shumë qartësi në vendime. Edhe emocionet bëhen më të qëndrueshme. Dhe gradualisht fillon të vësh re diçka tjetër. Mundësi që shfaqen papritur. Biseda që të çojnë në drejtime të reja. Ndjesia se gjërat po fillojnë të rrjedhin më natyrshëm. Kjo nuk është rastësi. Sepse kur krijon hapësirë, jeta fillon ta mbush atë. Dhe ajo që vjen, shpesh është më e mirë nga sa imagjinoje. Prandaj mos e shiko këtë si një pastrim të zakonshëm. Shikoje si një hap drejt një versioni të ri të jetës tënde. Sepse ajo që po largon sot, po hap rrugën për atë që do të vijë nesër. Nëse ke arritur deri këtu, ndoshta kjo nuk është rastësi. Sepse jo të gjithë do të ndalen për ta dëgjuar këtë mesazh. Jo të gjithë do ta ndjejnë me këtë mënyrë. Por ti, ndale. Dhe kjo do të thotë diçka. Ndoshta kohët e fundit ke ndjerë se diçka duhet të ndryshojë. Një ndjenje brendshme që nuk të lë të qetë. Jo sepse diçka është gabim, por sepse diçka e re po përpiqet të hyjë në jetën tënde. Dhe ndoshta pa e kuptuar, ke mbajtur gjëra që nuk përputhen më me atë që po bëhesh. Kjo nuk është rastësi. Ky është një moment zgjedhjeje. Të vazhdosh si më parë, ose të hapësh hapësirë për atë që meriton vërtet. Dhe nëse diçka brenda teje po të thotë të veprosh, mos e injoro atë zë. Sepse shumë shpesh, ai është drejtimi që ke kërkuar prej kohësh. Dhe ndoshta pikërisht tani,
Është momenti kur gjithçka fillon të ndryshojë për ty. Dhe tani, ndoshta e sheh më qartë. Ajo ndjenjë që kishe, ajo peshë lehtë që nuk e kuptoje, ajo dëshirë për të ndryshuar diçka, nuk kanë qenë rastësi. Ato kanë qenë një thirrje për të lënë pas atë që nuk të shërben më dhe për të hapur vend për atë që meriton. Sepse jeta nuk ndryshon vetëm nga ajo që shton, por nga ajo që zgjedh të largosh. Dhe nëse ti e bën këtë hap, edhe në mënyrën më të vogël, do të fillosh të ndjesh ndryshimin. Një paqe më e thellë, një qartësi më e madhe, një ndjenjë se gjërat po lëvizin përsëri. Mos e lër këtë moment të kalojë. Fillo sot, fillo tani, sepse çdo gjë që largon po të afron më shumë me jetën që kërkon. Dhe nëse kjo video të bëri të reflektosh, nëse ndjeve se ky mesazh ishte për ty, abonohu në kanal. Sepse këtu do të gjesh mesazhe që nuk janë vetëm për t'u dëgjuar, por për t'u ndjerë dhe për t'u jetuar. Qëndro pranë, sepse ndryshimi yt sapo ka filluar.